Drejtoria e administratës në komunën e Gjilanit, gjeqësisht qendra për shërbimin dhe qytetarve, ka pranuar mira kërkesa për shqyrtimin nga ana qytetarve gjatë vitit 2016, pjesa më e madhe të cilave janë miratuar, kurse vetëm një numër simbolik i tyre për arsye të ndryshme nuk janë shqyrtuar. Kështu ka njoftuar shefi i qendrës së shërbimeve me qytetarë në këtë institucion, Ardian Foniqi. Sipas tij, përqindja e vogël e kërkesave të mbetura nga viti 2016, e cila shprehur në përqindje ka qenë rreth 1%, janë trajtuar dhe aprovuar gjatë tremujorit të parë të vitit 2017. Qendra për shërbimin me qytetarë gjatë vitit 2016 ka pranuar gjithsej 128.618 kërkesa, ndërsa janë miratuar nga organet e komunës 126.750 kërkesa, ndërsa në proceduri kemi 1.868 kërkesa, ku edhe kjo përqindje vogël thuaj se janë kryer në vitin 2017. Në mesin e kërkesave të shumta të pranuara nga qendra për shërbime me qytetar, një numër syresh, saktësisht 190 të tilla, kanë qenë të ndërlidhura me ndërrimin e emrit apo mbiemrit, ka shtuar Matej Foniqi, duke bërë të ditur se pjesa më e madhe e tyre është miratuar dhe qytetarët kanë marrë shërbimet e kërkuara. Komisioni për ndërrim dhe korrigjim dhe regjistrim të lindjes dhe të vdekjes me vonesë ka pranuar gjithsej 190 kërkesa për ndërimin e emrit apo mbi emrit, ndërsa i kemi shërtuar të gjitha. Nga këto 190 kërkesa, e kemi shërtu dhe qytetarët kanë marrë përgjigje pozitive 169, ndërsa 21 kërkesa janë refuzuar nga Komisioni për shërtimin e kërkesave në kuadër të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Viti 2016 është manifestuar me trajtim adekuat të lëndëve nga stafi konform me kërkesat e parashtruara, për që gjë nuk ka pasur asnjë ankesë nga ana qytetarëve për kitazi me shërbime të ofruara, ka shtuar Foniqi, ndërsa ka vlerësuar lart efikasitetin në punë nga ana zyrtarëve të qendrës së shërbimeve për qytetarët. Në vitin 2016 nuk kemi pasur asnjë ankesë rreth dhënieve të shërbimeve nga zyrtarët e qendrës për shërbime qytetarë, dhe kjo për mu është një kënaqësi, është një privilegj dhe është një, si të them, një shtytje e punës që në vitin 2017 të jem 100% me lëndë të kryme, pasi që në këtë vit 2016 jemi me lëndë të kryera 98%. Deri me tani nuk e kam asnjë ankesë nga ana e qytetarëve rreth dhënieve të shërbimeve të zyrtarëve të qendrës për shërbime qytetar. Ne si drejtori jemi shpallur nga Ministria e Pushtetit Lokal, po ashtu edhe nga USAID-i, drejtoria më e mirë në nivel vendit. Numri kërkesave ka qenë i madh edhe gjatë tremujorit të parë të këtij viti, ka thënë në fund shefi i qendrës së shërbimeve për qytetar Ardian Foniqi, duke potencuar se gjatë kësaj periudhe tremujore ecuria e punës në këtë qendër është duke shkuar sipas parashikimeve përkundër fluksit të shtuar të kërkesave, sidomos nga pensionistët e komunës së Gjilanit.